Në këtë zhe Koriku, vizitorët nuk mungojnë në vilën mbi kodrën e Durrësit, që njihet si Vila e Zogut. Ajo mbetet një nga godinat më të rregjëse të Durrësit, por që duket se është lënë në hares. Pas shkatërimit të mjediseve të brendshme gjatë ngjarjeve të vitit 1997 dhe rikthimit të pronës te familja Zogu, duket se askush nuk kujteset më për të. Rreziku nga rëshqitjet dhe mungesa e gjelbërimit janë elementet në të cilët mungojnë, ndërkohë që pjesa e brendshme ka nevojë për ndërhyrje. E ndërtuar në mesin e viteve 1920, vila në Kodër funksionoi fillimisht si rezidencë presidenciale dhe më pas si pallat mbretëror i Hamet Zogut. Gjatë viteve të komunizmit, ajo e ruajti statusin e rezidencës qeveritare dhe shërbeu për pritjet e kohës. Pozicioni i vilës në lartësinë 98 metra, kartolinat e shumta që ende qarkullojnë me imazhin e saj si dhe prania e vazhdueshme e vizitorve në rrugën që ngjitet drejt kullësh Anzhuine dhe farit të anijeve do ta bënin këtu kujt një atraksion për turistët e qytetit të Durrësit. Por planet për restaurimin e saj duket se mungojnë. Ndërhyrjet që mund të shpëtojnë godinën nga rreziku i rëshqitjeve dhe mungesa e gjelbërimit nuk janë kryer prej kohësh. Themelet e ndërtesës aktualisht kërcënohen nga rëshqitjet, një fenomen mjaft i pranishëm në këtë zonë që nga fillimi i viteve 2000, por dhe pse në këtë gjendje objekti tërheq vëmendjen e vizitorëve.